Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngroh shtëpin dhe nuk le të ftohtin të depërtoj në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Shikues të ndërum, jeni me emisionin tonë Vlerat e Folklorit në televizionin Festina si gjithëherë. Edhe kësaj radhe jemi me një vend malor, vend tradicional, po për fat keq, pa banuar në këtë fshat për keqardhje. Jemi në odën e Sabri Krasniqit, këtu në fshatin Dub, apo me thonë Komuna Shtimes. Jemi edhe për bised, po jemi edhe me këngëtar, jemi me këngëtar të moshës rinore. Në Rilin Krasniqin, pasi na mungon neve i Zoti Odës këtu e përshëndesmi, a i gjindën dhe gurbet, dhe të zhvillojnë pak bised. Rilin, mirë se ju gjetëm këtë Odën e Sabri Krasniqin. Mirë se keni urdhë edhe jo, në arsi që jenin edhe jo në këtë pjesë, në këtë fshatë, që keni urdhë këtë gjithë këtë në urdhë, se që të sej këtë e është, këtë është, I bosh atisëm. A në spëtalo këtë barë ty se dhe të flasë pak me prindin të në më vonë. Ma shumë. Po dhe të flasë tash, apo në i prezentun ti që ta para prakisht këta djemë të mire, këtë grupë. Këta janë kolegë të me, Baci Afrim Haliti, që është edhe Mjeshtër i Vegla, Ardit Hyseini, edhe Almir Muslio. Arë? Almir Muslio. Almir Muslio. Që kjo prindët? Po. I kuna je? I Bekimit. I Bekimit. Bekim Krasniqit, ha? A, bravo. Prindët kuma? Cëllë është? Osman. Jo, Falmir. Mides. A? Mides, shkë. Osman. Që shukajem në Osman? Osman Muslio. E, a, është prindët? Në e kushtu? Jo. E prindët? Jo. Jo. A, frem, ty të prezentoj Rilindi, që jem jeshtër i Veglave, Afrim Haliti i Zborç. Apo në tregon pak për mjeshtrien tone, për zanotin ton, që tu e kem një krye një Vegles, ashtë për qifteli, ashtë për nëj Vegl tjetëre. Kjo është për qifteli. Për qifteli. Për qifteli. Po shkrum këtu një datë këtu, dytin 2014, kur ja ke fillu, këti zanoti... Ju, po kur t'ja bojmë gëdhëndje në eksoj krejhes, ja shkrujmë datën, me datë. Po? Do më thonë e ko datën këto, datën, edhe ja shkrujmë datën, që me ditën në cëllin vitë të prodhu. Po
kjo moti ka fillu me prodhu po se... Po moti janë që shtu 2014, te që ta shikëm po... Sa kohi len ti kështu? Ma herët që e kom gëdhen, po. Sa kohi len kështu në këtë formë, su kur kjo? Po, 13, 14, 15, ko në njën del. Në... Që ta shka në orë 2014 që jem të i punu. Qëto e ke punu ti, atë vjen prej nej kohit kjo? Ja, ja, i kom punu unë. Vet, po. Ta shti që ka që vjetë, e len një vek, një dru mu terë, për me punu veglen. Për me punu veglen. Po, se shkujnë krejt me datë. Ma me datë, po, po kalëzëm të mu vlerën, për shemull kur të ruhet një dru, shumë. Qashtë. A o ma mirë për veglen. Ja, shumë është ma mirë kur të ruhet një veglen, se zonin e ka o matë mirë. Kur thahet drumi. Kur thahet, po. Zonin të ebë caktë, shemull. Po, e kur marohet me të njëmë, E me të njëhëm, tjetër zonë ko. Tjetër zonë ko. A, mund me lujt edhe bishti edhe kryte. Po, edhe bishti. Që shkrujt me një dot, me besh dhët me konë, ka poki edhe kryt dhët me konën, një dot. Ku ja ke lonë bishtin ka sajnë edhe ka poki? Bishtin janë atje. Për këna harru mi morë se bishtin. A, po, a, edhe duhet mi morë vegla tjetër erë me rrë, kur të thojna. E kje vëndet, një santen rrëtharat bëhot, edhe lehet që ashtu të vjen dota mu punu. E tash, kur ja ki fillu ti këti zanati? Ja, kom fillu para luftës, në qëtë viteve në lajta. Nështë 30 vjetë po? Po, atje. Po, 30 vjetë po. Ka të lindi ideja mja njësë këti profesioni? Po, e të partë të unë kanë kënuën. Po, shënë konat atë partë ju që kanë kënuën? Kanë kënuën, kështu atë dinë, ja për qefë kështu kanë kënuën e për udhën. Po, a? Po. Baba e babgjyshi. Babgjyshi, po, babgjyshi ka kënu. E kuna jeti? I marrejmi. I marrejmi, qa ashtu, ani, kam zese. Ja, po. Ti, kështu do kësh pak ma i vjetër, po, amni në ki modernizu, ma frem. Ma frem, po. Po, brava, loj, mirë, ani. Me afruen. E tash, po, mënyra klasike, apo mënyra me seri, me teknologi që pi punojnë, cëla o ma e mirë për vegëllë? Po e për vegjel është që kje e mes, mja ma e mire, është cukur kje që është. Jo, e kom fjallën punimi, a me dalt, ma mire me dore, me që keq, apo që pipunojnë me maqina, mi gryje me, ato me teknik, me një fjallë. Po, ja, me dalt, që kje është me gryjnë me dalt. Po për që ta po të vetim? Krejt e punumë është me dalt, edhe mrena dhe jashtë. Shka ka ndalem, a o ma e mire, që kje formë, apo e forma tjetër? Ja, kje formë është shumë e mire. Kje formë është shumë e mire, se është e dhëndë me mjetët primitive. Nuk është me maqina shumë, po është me mjetët primitive, edhe është për zonë ma e mire, shumë ma e mire për zonë. Për shemull, ato që jenë me maqina, shka nuk e binë funksion mire veglen, shka për ta mërme, për shka? Po nuk e kanë zonën e kësojnë, shemull. Po për shka, për shemull? Ato lohet... Maqina... Ato lohet ma shumë druni... Halohet, sigurisht halohet. Arsyja për shka? Po edhe halohet, po edhe maqina ka shumës me digën, mja ikit për në gjyren që e ka zonit. A i kem rriti ma erët për kanë punu vegla tjertë mjeshtër? Për shamull, a ka pas e një rrath tjuvin që ka punu kësa vegla? Kush ka punu për shamull? O konë janë fshatin tonë, i ka punu unë, për përpora janë punu në kështë, si ma... Po, me të brinë, po, me të brinë, po, me, po, shmëllon me të, si të matë... Sherifi është, Sherifi i ka punu në fshatin tonë, edhe këti i këna posë, ma herat, dhe ti, kër jënë punë i vogël, i këna posë, këti pitina i këna posë, i këna posë fshatat të. Pse, hajde bro, ku dole të që kjo forma, që në konë ata dvjetrit që i kanë marue, në atë formë, së kur shpina pulës, që thujnë. Qashtë, shumë matë mira dhe zonin e kanë posë matë mira. Po tash këta tri nuk pidujnë ashtu. Pidujnë në ma tëllmushme, ma rumullak pidujnë. A kanë dalim në qëndrim të veglës edhe në mojtje të veglës këto dy stile, hajde të regëm. Ja, këtu shka e në konë ma herët jenë shumë matë mira. Shumë matë mira edhe për zonë edhe për qëndrim zonit. Hajde propot veti, për shamull, shka ka lujt rola jo me atë shpinë, zgur shpinën e pulës? Që pse o kun me përshtashme atëhere, e tash pse trit për lypin që tu më të rëmëllak ta? Atëhere, ato e ke qitë shamull që tu e kur s'ka li vritmo. Edhe kur t'i rosh, o kun shumë e mirë, shumë e mirë. Kom kryq kur ullë edhe ka qitë këtu në prejnë, ta ka pjetë ma mirë. A këtë të reja tash po lujnë ba. Po lujnë, mirë po tash për në skena, për në skena, në festivale e dikun. Këtu jenë matleta mi mojtë, se ato që jenë konin
met shpinën e, s'ku me thonë t'hull. Qa është? Se aja këtu, s'ka nejtë mirë. Ja, s'ka nejtë. Nuk ka nejtë mirë. Për atë arsye, dhe mund këtë aktrit i lipin, shkaj për shtatën edhe për skenët festivalit. Po. A i kem rriti qifteliet, kërin bëhë perdet, me penj dohonit. Me penj dohonit, me shkaj kanë lidhë këtu. Penin e dohonit, me shka e kanë lidhë këtu, kur e kanë vënu e. E kanë lidhë pak ma këni, në shemull. Ja, me shka e kanë... E kanë djegë ato, e kanë djegë pak. Me dylli. Me dylli. Dylli. Që më thonë shiruën. Po, mu lidhë, dylli me majtë. Sa duhet me perdet, sa e kanë lonë, sa ku e kanë lonë që ato të pejve, e masanej me janë gjithë këtu të metalit. A, po ma të sakta që me orë, ma të sakta. Se sot rrën droni shemull. A lun? Lun pak, lun. Qa është? Edhe ata e kanë testu mirë shemull, dhe më thonë, e kanë testuën në vende perdhëve ku i vjenë, edhe kër e kanë testu mirë, tani ja kanë vënu për një me edhe mos ka lujtë. Ska lujtë, qa është? E forma veglës, që shumë mirë me lonë, për shemull, kur ta lësh në dhomë apo në odë, a o ma mirë me lonë pështetë, në muri apo me vjerë? Po i mas mirë ti me vjerë. Pse? Po e se e monë, ta manë peshen e vetë e monë, nuk unë shteronë, e monë edhe nuk lakonë. Nuk, qashtë. Nuk lakonë, po s'lakonë. Dhe qashtë të forma që shikëllonë, ta shte për shamën, pështet... Aja, po shonës me laku. Ko shonës me laku, bishtë. Po se shkën, të e telat, shkën të masë aja, shkën të u lakuën. A për të lodhët të dvetë? Jo, mërë falë në lidhët. Pa i gare. E tash, për aki punë, masane për të veti. Hajde të regom që kjo forma perdeve, që shpja vënën tash që pi lypin me gjysnut e me semitone, pëthojnë, që shpja vënën ato perde, që shpi mëntan me një fjallë, që ato do të mi... Para fërsisht është me... Aj shabloni është so e ko bishtin shemull, edhe pikrejit, so e ko bishtin... Anën e qiftelindur, edhe tregona perdet. Perdet tregona. Po, këto perdet. Po, qitojnë perde. Mirë, po për para, sa i ka pas? Sa perde i ka pas për para? E për para ka pasën... Ma shumë ka pas. Ma shumë ta shko, edhe njerë ma shumë ka. Këto jenë tjera janë këtu shka janë. Këto jenë me perdet pluta, këtu kanë ma shumë. Jo, perdet pluta. Mënyra qiftelia ma herët, për shemëll, ana qiftelin që ato... Ana që ato. Na përshit mu se kemë, për gjenarata këto zemë. Qërë që kjo? Kje po ma pak. Ako ma pak? Sa përde i ka që kje, për shemëll? 13. Ako na një semitone që tu? Ju. Ju nuk o tash, nuk o. E tash që tu semitone, që tu notat, pluta jenë. Po. Që tu jenë pluta një këtavë. Që prej që tu i te këtu është një këtavë. Ta shqitoj jenë përmi një oktavë, do mojnë që kej ka një oktavë e gjysi, dojnë muzikalesht. Qashtë, po. Mirë po, kur pjavënën që tu me shka po orientohesh, me që lu ta manë notën e plotë. Po këtu ma heret i kena vënu me pjana. Po? Bos pjana. Kur s'ke pos pjana me shka? Kur s'ke pos, tashti kanë dole të telefonat. Ja, e kur s'ke pos pjana, ma heret me shka. A kur s'kan pos me vesh, ma heret. Ma heret i kena qit me vesh, bos veshit. Mi e shpjegu gjene atëm, se ta shta me telefona këtë ka laje ka. Me gjelpon të njerë, ka po gjelpona që i kepshin të atë vjetrit, edhe me gjelpon i marshëm, jazonshëm. Notën, po notën. E tash, du me dvetë kështu. Alun rëllë që kjo që është e metalt, samori që i thujnë, që kjo edhe që ta. Alun rëllë që jënë të metalt me drunit. Po i po, për pora e në konë matë mirë dronit, shumë matë mirë. Po të ashti këta matë përsusur, ma... Pse lujnë, cilë o ma e mirë, vokalisht, zonë e qiftelijes, në cilë njërë lëshën matë mirë, zonë e qiftelija, ose sharkija, ose primi, a me qëto të metalta, apo me dronit? Ja, me dronit. Pse? Me dronit, se zonin e pak matë mirë. A më pse e për zonin matë mirë, pse e? Pse ka dalim që tu? Ka dalim të droni. Ja, po dhe, po për shka? Po dhe këtë dronit me kanë, po. Po pse? Pe spjegoj. Unës jam mjeshtër i qytelia, po atë teorien e di e kështu. Që tu, qërë tash? Sa të dushti precis, bo një avijen me flajnë tili këto. Ti e ty e gry këto.
këtë tu ka me metë një zbrastin. Edhe mund me dridhë peli. Kurse në këtë samorin e drunit, flenë se druni e izolanë, cuk. Po. Edhe nuk e lenë mu dridhë. Edhe të këta kohë, ju duken që nuk lëshojnë kësi ushtim, dridhje. Po që ta nuk flenë në hekër këtu, së kur që flenë në... Në drum. Në drum, po që ashtu është. Ti merë në violinën, për shemë violinë o fabrikisht e marune. Aja, asë një gjohë nuk e kotë metal. Metal, qashtë. Përveç aty në këto që thënë burë me bese me akordu. Po, me akordu. Për ndryshë, nuk kotë metal, asë një sen. Nuk kotë. Edhe profesionalisht është violina, më unë instrument profesional. Po, nëse më falë që pak... Vjetër, ja qashtu, qashtu është. Ti prodhën sharkinjat, qiftiliat, primat. Cëla u ma letë mi bo? Në cëllën ki punë ma shumë? Në punë konë sharki pak ma shumë, edhe në premë, që të lima i jo. Primin, a të veti alo, të shka a ju? Që është dush? A po, ne, se anë e lona, po. Firmi, primi dhe karaduzini, shak andalim. Ose, hajde ma bëtë. Primi, cëla formë është ma e mirë e primit? Ajo është e fabrikisht që janë ata në konë ata primat, apo tash që i marën i ju? Po loj tash, na që i marujmë që ta. Ma të mirë se ata. Pua. Apo ta mërmenja? Loj të mërmenja se edhe zonë po kanë ma pliot. Zonë ma të pliot. Po më varët për mjeshtet, po stili. Po, qashtu. Apo ki punë? Punë ka. Në me. Në dosh me punë, punë ka. Të i marën mirë, ju rrenë njerëzve në fjallë. Edhe porosin e krynë mirë... Me ku, do? Me ku. Me ku. Po, une po të përgëzoj për punën, po e pas keni të mirë që me mira është drunin peloshe mu tërë balë. Balë, po drunin jo kresurë. Drunin jo kresurë. Drunin jo kresurë. Se tjerat vinë, adin, mund mu përpunue, edhe perdet edhe ato... Po dhe perdet e punë gjatë... Mirë, po drunin. Po, drunin është... Boni ke i një... Ja shkon puna pashtë. Po qurë ke sapi. Faleminderit për bisedë shumë. Bekim, edhe më knena, edhe kalzana pak për dugë një aronë. Ta shty që to, ja nuk je mirë, e që sharkirë. Qa ashtu? Relind? Relind, arrova me dvetë grupi ju qysh quhe, qysh ja këni lonë e më një grupi? Grupi që ja kemi lonë e më një... Grupi trive me një vjetër. Po, grupi pashtriku. Grupi trive me njët vjetër. Grupi pashtriku. Pse të lindi ideja të pashtriku atje? Ideja në kalin me alon emrin grupit pashtriku, sepse se cili këto kem ka një pjestor që kom në ushtri që kërim të orë. Hajde pjestor të ju për tregojnë e pronë këtu në këtë tem. A keni tekste për ta? Tregojnë e me emën. Ose në ndaj tregojnë afrimi baba jetë? Bekimi. Bekimi. Ma mirë pelon babën. Babën, Bekimi. Bekim, ti ishe në pjaronit tëmë, shërifit. Apo në gënë djali? Në gënë. Në me, në shkollën, në muzike? Po, mirë është. O. Unë e kom ndëgju prindin tëmë, e besoj që... Edhe këtë në gënë të gënë. Do të më ndëgju. Tha e vëjke njëni... Njëni djalit vetë, e vëjke o bira... Qërë ka po hec, hec drejt, tha babë, tha këqërë ti ka po hec, tha se unë mas tije këma orë, tha. Nuk dalë, tha unë e piti e. Po, qështë ta. Mësë përta përdoj këtë, babë, qërë ka po hec, tha se... Unë e mundruar të i që ka dohet, edhe... Bravo. Ja kom shpegu atë qka dohet prindit, që ashtë dohet prindit. Sa i kizë një? 4.000 i kam. Mashallah, djemë... Dytë djemë e djevojja i kam. Mashallah, tiru i zoti. Une e kom për cilë edhe kështu edhe, ma ty i kena në kontakt, po veç më zbonë demela më zbonë, në të punojnë, edhe menja më stjurejtet, pala une kom marrë sharkien, edhe tash jam një shaherënja, jo, respektoni piksmori vetë vetën, po e respektuat vetë vetën, e respektoni edhe babën, edhe familjen, e shëshnien, e misien, e dyta, shka është kryesorja, bënu njerës djemë të artit. Shahir, fu, po dhe djemë të artit bënu. Me konë tjuja, me materialet tjuja. Mësë e lakmoni ti për interesin. Me diumet mësë i nënqëmanin atë kuptimin.
Leni mrapa, se sa dini tri, po një ishte plakni. E kur të, mas një 10 vjetë, kur të aksioni këtë emision, thu, he, kafe, e di hon. Normal, normal. Normal, e shqashtu, bravo. Në pësa jam i ri, kur isha të video, se naj kaset, ku jem ko ma herët me naj dorsëm, tham, shpohu të kafe, dy e. Ku, ku, këna plak, pa ka. Për nuk se s'pët veti, se s'keni zonë halon. Ju, ju halon s'halon. Gëtë ndër. Dhe kem, ka dhona pak për duk, për fatkeq, e bëshatisën, krejt. Me forë për du, këtë shumë dohet, dy emisione. Një, vëlloj, një bile po më dohet shumë, e pas një shumë krejt. Unë shkurtimisht, pak, po flasë. Pak, pak, pak. Kjo është duga si vend banim, është një vend banim i vitër, i lirë, e ko argumente. Me, ma vanë, kërësisht panituar familje Presnicit, kanë qenë dy vlazën. Hedhe dhe pak më përpore, se po dhe... Edhe preja të Jademit edhe Barutit është familja Presnicve, ndërso ma herët kanë qenë Dugaj, na i thujnë, Dugaj Petrashticis, po kanë qenë këtë në Dug. Dugaj, Dugolla, a lidhe në Dugoll, Dugaj, Dugaj. Dugaj, Dugoll janë me Dug kanë dalim. Në familja Presnicve janë fesë Presnicë, po, po, e ata dugajt janë dugajt ma herët këto. Sa fise këto jenë kongë? Këto kanë qenë dugajt janë edhe tri fise kanë qenë. Ne e morëm një pomje të një guri madhe atje. Shka simbolizën e guri atje? Ato thot guri gjaminjes, i thujnë krejt. Ka qenë... A ka histori? Shka ka qenë në fillim, kush e kanë bon ato, shemëll? Duhë që ka qenë si gjaminit i qka... Po dhe qa zdo nga kiti? Më dhe se ato e në djetra shumë. Mu shpërngull total, ko kish shpërngull? Po, po, dhe vazhdoj. E, dhe jashart janë, për i ezesit, janë këto dhe më të rikisi kanë jetu, pas kanë kalu shumë mirë. Nërso saj përket për klurit, si vend du, ka posë uda shumë, ka posë, ka qenë mikë plice shumë, edhe plesë të unë që më kanë të regu mu, kanë kënduar më të surqë. Ndërta ka qenë Halleluga, edhe kanë orë njerës të rejtit, Isa Lozhnica, Riza Vloca, shumë e kanë gjithë në për vodet ndryshme. Ndryshme. Kanë orë të shumë. Bili thua që edhe Bibili Kosovës, Izmija Pagarusha, edhe shkurt e fize nga një herë janë gjithë në këtë mesë, sepse Zmije Pagarusha është e mes e Isa Lozhnicës. E Lozhnicës? Kupi vje Lozhnica, këtu në Duga? Të rrëthin, e të ofër. Kufi me Duga. Edhe Shkurtefisa mes e Karacisës. Karacisa është gjithë me Duga. Me Duga, po. E që këtë, atë të tregëm që këtë tereni malësijës, a lidhët me molet e Berishës Knena, apo me Drenicë? Na jem... A jeni me Knena Griqev se me... Jo, na jem... Më bëhëmi me Drenicë. Kufini, ne bilequmë vetë në Drenicë. Ki qefë po është vani që ashtu? Ashtu të tujnë krejtë edhe shumica të tujnë drejtë në Drenicë. Po, anë? Në ashtë në kështë në thetë në bisin e Drenicës, por Drenicë e... Nuk e di. E një vitë. Anë, ju e di një ma mirë. Baba e të... Apo të më kanë baba të? A bërë një dy fjallë me ty, hajde maknime, hajde drejtë që të në mes të në djembe. Osman? Moslija. Moslija, ti a ke i këtu i t'ju? Jo, i pëshatit Belencë, mani. A, Belencë? Djalli për t'knajka? Po. A po mësër në shkollë ke? Po, mira. A ke knu t'i përpora? Jo, valla, unë me knu, s'kom knu, po, veglave ju unë. Ju kera, se pa talent, unë pa i gati kujna, talenti është... Në shkollë... Në marak, në paklarë gjithmona, në pas begla të shpija, ju këmërë, atani, si i vogël, e po atani që këtë ditë vogël të shpija, pëlloj ka pak, mirë është, ta shka mëri mirë në këta gjemë. Bravo, bravo, në shkollë kështu, lënë tjera, mirë, a? Mirë, nuk është keqë, nuk është keqë. Nuk është keqë. Në shkollë ma mirë pak, po... Apo të bje pare, më si përkënë më përkënë. Jo, nuk, unë i këmë thonë, si e thoa ti pak ma jetë, nuk përnë shumë e lakë mu, do të e së përpara, se gjojë materiale nuk konë me gjithë, veç gjithë përnë shumë e konë
ta përdu mirë, me respektu me dashin e tjetërin, me ecë për para, se ta edhe si doktor, po nesër duhet me bo pam, më popularizu pak më shumë ecë. Bravo, po qashtu, me pas material, me pas mirë, e kështu kur këtu njerët, kanë dao pak, ato pëqingat i kanë dao pi grunit, me qiru pak edhe grunin edhe kongën edhe ato, unë prindi jam, nona, se baba më ka dhe kërët, se mu i men pak, kanë jam rek edhe ke, pse gjithë notën me qëtili në kratën e për këjshi, qëri pun dhe dua, se dhëtë për shpitane, për shkollë, për ato, pra ndaj me dhëtë me pas kujdes, që ato shkat t'i bëni mirë, hajde kemë fjallat të dëshmor të kongëte, të dëshmor të dukës. Ta lam tyja, bekim. Ta si grobë janë emërtu grupi Pashtrikut, i na jemë zonë e Pashtrikut. Brigada që nëse ne, Komaleo, lidhët me Pashtrikun, Afrimi, Lajëm Seledini, janë shukë, boba i Njërditi, këtë kanë qenë në zonën e Pashtrikut, në luft, ha? Kanë bërë luftime, edhe kanë përjetu pritën e 14 djetëurit, edhe pasi që këta në përneja nga njëherë i kanë ftuar, edhe ju ka lindë ideja që si grobë të emërtujnë me emrin Pashtriku, edhe që kushtuhet, bravo, dëshmurën e Pashtriku që ka shumë e vërtetë. Shumë dëshmurën. Tanë në fillem një herë, kanë filluar në disa tekste të bojnë për dëshmurët. Bravo. Unë besoj që zëtë në unën edhe. Po. Aty në i kemë bërë gjithë herë, ta njëtën. Gjenota, ma gjenota, ve historikisht ju kemë bërë që. Ata kanë dhonë jetën që ato shka kanë pasë burë, sukë në atjertë. Po Zotë ishë përbleft, ata dhe familje të tyne, ishola mështë bëhatë mund atonë gjithë herë të thonë nuk shkelmin mbi gjakun e tyne, po edhe mbi munin atyne që kanë morë pushkë ndorë. Mështë të harrojmë e kemë një person i cili në mundësën emisionet tona të realizojmë në gjitha onë të odave tona ku ka odë shqiptare. Faleminderit. Bajram Aslonaj nga pëzhari i Deçaunit me kompanijen Balkan Food në Gjermani, në Austri, në Zvicër, tash sidomos për Ramazan, sjell ai aromë të Kosovës me materialin cilin e sjell në mërgim, mërgatën tonë. Bajram, faleminderit shumë, je i sinqert dhe je dashamir i madh i folklorit që ndonë diçka për neve për të realizu emisionet. Faleminderit, ne mundësëm shumë, faleminderit shumë. E tash pas bisedës, sa do pak, edhe pse oboshatis duka apo duka? Duka. Qëshime? Duk, qëshime të anë? Për na për dugën, është një fatet krasni që ka shku një monografi, një libër që atë i gjonë gjitha, duka... Libra, pa e puna mungon, po si do qoftë. Në Gjermanisë në konftu. Si do qoftë. Është fshati duk. Dhe brezat e ti në përshekuj, Fadil Krasniqi, bravo, sukses. Këto e në figurat e njerëzve të vjetër. Kush janë këta pleqë, a mu në edin? Janë disa vjetër, që i ka gjejtë fotografi e vjetër është. Po jam në... Po që në Fadil i kështë ditë të. Po, mirë, do të kemë rast tjetër herë. Tash, javlon radhën rapsatve... Falenderaj, se... Ka bo një mund bukët madhë, ka shku në për arhiva. E na, nësë përbojnë në mundë? Po, e ju falenderaj. Pa ka i gore, ali. Pa ka i gore. Unë pu arhivat edhe... Unë pi falenderaj ma shumë këta djetë. Dhe të bashkë të shkatë të rrindje. Hajde të. Që shumë fokusu në muzikë, na se e afilova që duga ka posë të njerës. Që ti në i hina në akë se këj babën se ka këtu, se po folë për kërkush për ta. E vetë edhe për janë shumë. Nuk o baba këtu. Ani, urna. Nga kena posë gjysi tradit duga. Me këtu. Kanë pënua, kanë posë. Komptorë në dërëshën që ma herë që... Marësia gjithë herë ka posë. Po. Edhe këmë marësë u që mirë për me hinë, që më honë me... U dashu muzikë në qëfë qëri, nga pak e këmë rao, i qëfë qëri
sejftën me të unësu, pasaj, e këm po që, po këtë që, a, biblëqen, biblëqen, e afrimin e kem dhëndër. Po të dhëndër në rjume. E ta në kjo ka shku me vejda afrimi duke. Afrimi për furnizaj ka këta. Duke i regular vejda, i vogël kjo ka shku atje, e ka po ta në vesu për marak dhe ka vazhdu. Ju kanë bon, pak talenti, pak aja, pak frëmzimi. Ka vazhdu, ka vazhdu, ka vazhdu, ka vazhdu, ka vazhdu, ka vazhdu, ka vazhdu. Tash, tash ti veti, a keni mirë njoje në festivale, mirë njoje në ish problem, në i... Unë kam qenë pjesë mars, në fushar ma shumë. Jo në për festivalet tjera kështu. Po shartë se di se. Kemi pos në ashtë i rast edhe atje më taku. Po, po, po. Jem kon... Në Lipjani jenë të vlaznum. Me fusharësin po. Fusharës. Tani kemi marë pjesë 5 vite a 4 rështë. E kështu individuale ku marë pjesë në veç 2 festivalje mos ka bërë fusharë. Kom festivalin Hlinë. Edhe në Malishevi, këmë me pas në aprem. Ma shumë, nuk o morë pisë. Bol, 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 hala si ke bo, një me do mështë e që të kanë dalë, po nuk ke bo bashkë vjetë. Nuk ke vjetë shumë. Nuk ke vjetë. Në fakt, falim dhe, pas e asman, që ma alisirën kujtës, kemi sinonë me Almirin, në festivalin në Adrinia e Evanë, ndajnë atje. Po, ndajnë, Traovecit. Traovecit. Po, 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 po. Pastaj... Pastaj imi po në grupë. Dhe që më bu plak i ka dalë që më do këtë. Hajde ma shpetë. Po qërë, tash... Që shpjëshko puna në grupë? Puna, që shpjëshko në grupë? Mirë, super. Mirë është. Hajde, kalzana. Mirë është puna në grupë. Pikur t'ja keni fillu në grupë? Jo të ratë. Që një vetë, këtë e nga? Meri Lindin. Meri Lindin më shumë në maherët, shumë maherët, po tani komplet grupi, këtë që një vetë, qështë. Bravo. E ti shka përna thu? Që shpët shka përna me grupë? Ti ma i riu, a? A po të ngojnë ty mos je ma i riu? Ani, njot, gjithëherë dhëtë me pri dikush, po zbashku. Zbashku, kur vetë nuk mund me thonë dikush une, jo jo, pa shuk nuk banë kur gjatë. Pra, këti grupi simpatik, pedalojmë afrimin maj vjetër, këta tre dhe t'javlojmë rallën shikus të ndërum, që tash t'ju arktojmë me kongë dveta, me tekstet dveta, edhe me instrumentet cilat paka shumë, jo paka shumë, po i zotnojmë, edhe javlojmë rallën t'yne, besoj se do t'ju knaqim me kongë të t'yne. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani.
Shikues të ndërum, me këtë melodi dhe këngë të bukura, cilat na i kënon kë grupi Pashtriku, po e përfundojmë emisionin ton, po para se me përfundojmë emisionin edhe 2-3 fjalë për sponsorin ton, i cili na mundson emisionit me realizu gjithëherë Bajram Maslonaj, nga fshati Pozhar i Deçanit, me kompaninë e tij Balkan Group, të gjitha
ushqimorët dhe produktet të Kosovës i sjell në Evropë me aromën e vendindjes. Faleminderit Bajram Aslanaj. Faleminderit Zotit Konokut, bekim faleminderit në emën Zotit Konokut. Faleminderit. Faleminderit grupit Pashtriku. Djem. Faleminderit. Unë kisha më përshëndet edhe Zotin e Konokut, pra Pacën Sabri Krasniqi, i cili gjendet në Zvicër, e përshëndesum shumë. Faleminderit. Në grupi dhe në këtë këtu shkajim. Grupi ju suksese, edhe 2-3 fjallë. E përshëndesë Zotin e Shpisë Konokut, Sabri Krasniqi, ju faleminderit shumë për programin. Babën edhe përshëndet. Edhe 2 fjallë. Me përshëndetje so vazhdaj, përshëndes dhe tjerën, i përshëndes gjithë ushtarë të ushtrisë lemëtarit Kosovës. A i manë në kushe në komë? Jënë plët ka posë. Gjithashtu lavdi, unë e jo. Lavdi gjithë dëshmurve dërbrejza. Dhe ne i përshëndetmi edhe i bashkazitmi në respekte, mënohëm i rujt vlerat, mënohëm i përkujtu për mes Kongës. Faleminderit, bravo. Unë ju uroj juve sukses në tarmen, të keni karierë të bëjshme, sinqert edhe artistike. Faleminderit edhe njerë shumë për gjithëve. Faleminderit. Faleminderit. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dyer dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pullë të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.